Përshëndetje dhe faleminderit që keni ardhur. Unë jam Edolir Ahmeti, student i Fakultetit Mjekësisë, edhe kolega Berita Abozi, student e Fakultetit Juridik. Sot me këtë aktivitet, për ndjerë të 28 vjetorit të Universitetit Prishtinës, ne sa të pak do të përmendim historikun e universitetit dhe ngritjen dhe rënjën e tij si nga ana e cilësisë, ashtu edhe nga pamundësimi për ofrimin e kushteve të studentëve për me pas një jetë më me perspektivë dhe më të mirë. Sot e shënojmë 28 vjetorin e themelimit të universitetit parë në Kosovë, i cili u arrit pas shumë përpjekjesh edhe presionesh nga të rinjtë e asakuar. Ne donim arsimim, sepse donim dije, dhe donim dije sepse donim emancipim. Është pikërisht Universiteti i Prishtinës, nga ku ngritën intelektual e patriot, të cilët nisën të artikulojnë kërkesën për shlirimin e popullit dhe të organizohen kundër shtypjes që bëhet nga regjimi i fashist i Serbisë. Universiteti u bë votar i rezidencës politike dhe kombëtare, madje edhe kur ai ishte i muhuar dhe aktivisht i ndaluar. Biles edhe atëherë kur thuaj Serbia shpallte se në Kosovë nuk ka universitet. Është Universiteti i Prishtinës, nga ku studentët asoj kohë ndërgjësohen edhe organizohen për luftën ndaj padrejtësisë, luftën ndaj pabarazisë, luftën për liri edhe për vetëvendosje të popullit. Pas afër 30 viteve, trend studentët apo të dalërit nga universiteti u bën kërcënimi më i madh ndaj regjimit atëhershëm, të cilët në mënyrë aktive përmes protestave dhe demonstratave dhe luftës shlirimtare arritën shlirimin e vendit tonë sot e Republikën e Kosovës. Mirë për Republika Kosovës, sot është në gjendje të rëndë, sikur se dhe universiteti. Në përvjetorit e të dyjave këto, ne shënojmë një republik dhe një universitet edhe të korruptuar edhe të pashvilluar. Me qenë se nuk i kemi një ditë ku mundemi me shënu ekskluzivisht ditën e papunësisë, ne kemi zgjedhë që sot në përvjetorin e Universitetit Prishtinës me folë po për këtim dhe të thëtë për papunësi. Shqecimi pati i kaluar për shoqërinë në vendin tonë, tani mbetet dhe do të jetë papunësia e si rjedhoja dhe varfëria. Universitetet po shndërrohen në kampe të rinjëve si injektim për shqecim të papunëve. Arsimi në Kosovë nuk është i lidhur me ekonominë dhe ekonomia nuk është i lidhur me prodhimin. Me qenë se nuk kemi prodhim, nuk kemi punësime, rrjedhimisht nuk kemi ekonomi të zhvilluar dhe kemi varfëri. Ku nuk kemi arsim dhe dukem që lidhët me ekonominë tonë kapitaliste, atëherë kemi kapitalizim ekonomik brenda arsimit dhe edukimit. Tregtia me nota dhe diploma bëhet përsëritisht malli më i zakonshëm. Kur kemi universitete pa fabrika, e para e merr rolin e të dytës. Universitetet prodhojnë diploma si kur të ishin fabrika për tokë. Kjo është arsyeja pse kemi inflacion të diplomave, i cili diplomën e shëndron në ngushëllim për papunësi. Burokratët ndërkombëtar dhe qeveritarët kosovar na thoshin se duhet të bëhemi vend atraktiv për investimet e huaja. Kjo si pas tyre ishte e mundur përmes edukimit të arsimimit. Të mbarojmë shkollimet e pastaj vjen punësimi, sepse joshim investitorët me kualifikimet tona impresive. Në fakt, ata që i mbaruan universitetet me notat më të larta, po joshim prej investitorëve në vendet të huaja dhe po ikin atje. Një pjesë e vogël mes disa vend të punësohet në punët jashtë profesionit të tyre, si kusht për të mbijetuar brenda kësaj republike. Kjo situatë nuk mund të shkoj kështu pafundësisht dhe do të vijë dita kur do të ngrihemi në rezistencë kundër kësaj shpërfillje, për mirëqenje qytetarie e për dinjitet ashtu siç e meriton. Po traktet kemi me shpërndarë në universitete, në fakultete tash po vazhdojnë në fakultetin juridik, për me vazhdu pasaj edhe të fakultetin mjekësisë, fakultetin ekonomik, të fakultetet e tjera. Traktet e përmbajnë pak a shumë ato që ka prodhu Universiteti i Prishtinës dhe rritash bashkë me mashkën edhe me mafëllën, pak a shumë që ka e thamë edhe më herët.